Një grup banor është lagjes numër 5 në Durrës. Pallatet e të cilëve u dëmtuan nga tërmeti nëntorit 2019 protestuan para bashkisë. Shkaku bën një njoftimi autoriteteve për spostimin e tyre në lagjin e re që po ndërtohet në zonën e spitalës, pasi 5 pallatet ku ata jetonin nuk do të rindërtohen aty ku kanë qenë. Banorët e cilësojnë vendimin si abuziv, ndërsa akuzojnë kryebashkiaken Emiriana Sako se po vepron në kundërshtim me ligjin. Ne jemi banorët e lagjes 5, gjithë 5 pallateve, se ne trajtohemi me dy standarde. Një standard është gjysa e ndërtu po në vend ku janë dëmtu, kurse ne jemi ato që duhet na qenë Porto Romane. Këtu me fjalë bashkia bashkë me kryeministin bëjnë kompensimin e dy standarde. U bën 2 vjet e gjysmë, ne nuk kemi marrë asnjë lloj zgjidhje. Pallati ku banoja unë nuk është prishur akoma dhe nuk e dim pse. Nuk po na jepet një zgjidhje. Ka 2 vjet që pallati on është prishur. Është marrë vendimi Këshillit Ministrave dhe Këshillit Bashkiak që do rindërtohet po në vendin ku kemi qenë. Dhe para 10 ditësh na është thënë në zyrë projektimit të bashkisë që nuk do ndërtohet. Burime nga Bashkia Durrësi thanë se vendimi për ndërtimin e pallateve në të njëjtat vende ose jo merret nga qeveria. Deri tani nuk ka një VKM që të thotë nëse banorët që kanë ikur nga pallatet e dëmtuara do të strehohen në lagjen e re të spitalës. Megjithatë banorët e këtyre pallateve thonë se nuk do të pranojnë të shkojnë në lagjen e re.